Partii Socialiste bashkuar votën me antarin e Lëvizje Socialiste për integrim, kanë refuzuar që të zbatojnë vendimin e komisionerit të zgjedhjeve të marrë gjatë ditës së djeshme për emërimin e komisionerëve të Partisë Demokratike dhe vendimin e kolegjit të apelimit të marrë mbrëm në orën 2 të natës. Ndërkohë që flasim, në qendrat e votimit janë emëruar 22 sekretarët të cilët i përkasin Partisë Demokratike dhe akoma nuk ka një vendim për 22 kryetarët të cilët i përkasin po Partisë Demokratike në 22 qendrat e tjera. Të gjithë përfaqësuesit e Partisë Demokratike janë nëpër komisione si vëzhgues, por nuk janë duke kryer rolin e tyre si kryetar. Unë i bëj thirrje subjekteve politike të kalojnë përtej porosive të tyre partiake dhe politike, përtej atyre që urdhrojnë me telefon e me mesazhe dhe të zbatojnë vendimin e komisionerit të zgjedhjeve dhe vendimin brëm natën vonë të kasit. Të gjithë përfaqësuesit e Partisë Demokratike janë nëpër komisione, unë që në orën 7 të mëngjesit kam lëvizur në pjesën më të madhe të qendrave dhe kam vënë re që ashtu siç e deklarova, përfaqësuesit e Partisë Socialiste me përfaqësuesit e LSI-s nëpër komisione kanë refuzuar që të zbatojnë këtë vendim. I kërkoj të gjithë qytetarëve të Vorës, i kërkoj të gjithë qytetarëve të Marqinetit, Gërdecit, Marikaj, Muçaj, Pes, Fushpres dhe të gjithë zonave përreth në bashkinë Vorë që të vinë dhe të votojnë masivisht për subjektin Partia Demokratike. Siç e shikonin flet në votimit, ka vetëm një subjekt që përfaqëson opozitën shqiptare që është vetëm Partia Demokratike. Subjektet e tjera janë bërë, të gjitha bashkë kundër Partisë Demokratike. Se keni njësë komisionerin nga Tirana dhe nga Kamza, sepse kjo ka qenë arsye që ata nuk janë pranuar. Nuk kanë qenë nga Vora si që përcaktohen ligje. Nuk ka asnjë komisioner nga Kamza, ne kemi sjell ashtu siç u deklarua mbrëm në KAS, kemi sjell komisioner të rinj, të cilët kanë kaluar procesin e votimit elektronik në degën numër 10 në Tiranë dhe kanë këtë eksperiencë. Më le të them Ambrozia që kam parë sot në qendrat e votimit që në mëngjes deri tani vështirësi për votimin elektronik. Dhe për këtë arsye, për ta lëvizur procesin sa më shpejt, ne sollëm të rinj të trajnuar për procesin e votimit elektronik. Un kam vënë re votime familjare, votime në grup deri më tani, vetëm si rezultat i vështirësive. Dhe ne për ta kapërcyer këtë problem dhe për të lëvizur sa më shpejt, duke qenë se dhe Vora e kishte për herë të parë, duke ditur dinamikat e votimit elektronik, vendosëm që të ishin të rinj të trajnuar për sa i përket votimit elektronik. Ajo që është e rëndësishme për të theksuar sot është një dhe vetëm një. Subjekti politik Partia Demokratike i ka të gjithë njerëz të saj në terren, i ka të gjithë komisionerët vëzhgusit në teren. Ne jemi gati për të zbatuar vendimin e KQZ-s, por njëkohësisht dhe vendimin e KAS-it, i bëj thirrje subjekteve Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për integrim të mos bllokojnë procesin, për ndryshe janë në paligjshmëri dhe neve do të përgatisim kallëzime penale për gjithë ato që bllokojnë procesin e votimit. Po e dëgjova Ambrozin më shumë nga Vora se përcakton ligjin zonja pa. Dhe vetëm me komisionerët tuaj ka ndodhur kjo gjë sepse ju nuk jeni nga Vora, keni sjell nga Tirana dhe Kamza. Nuk është kjo ka qenë ajo çfarë ka ndodhur dje dhe komisionerët cili bashkë ka dhënë shumë qartë. KAS-i ka marrë një vendim të pjesëm për sekretarët. Prandaj sekretarët janë pranuar. Pyetja ime është pse i ka ndodhur vetëm Partisë Demokratike kjo gjë? Më le të korrigjoj dhe të them që KAS-i ka marrë një vendim për sekretarët dhe për kryetarët për të plotësuar kuorumin, nëse e lexon tamam vendimin e KAS-it, edhe për kryetarët. Për këtë arsye dhe unë po bëj thirrje që subjekti elektoral Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim të marrin vendim sipas vendimit të KAS-it, të zbatojnë vendimin e KAS-it. E shpjegova edhe një herë, subjekti elektoral Partia Demokratike i ka të gjithë njerëzit në terren, po për të kaluar ngërçin e votimit elektronik vendosëm që të merrnin persona që ishin të trajnuar për votimin elektronik. Zonja Tabaku, Partia Demokratike nuk kishte njerëz që njihin teknologjinë nga Vora për t'ia çuar KAS-it. Teknologjia ne kemi dhe njerëz nga Vora, janë që të gjithë në terren, po ti shikoni në çdo qendër votimi ne kemi njerëzit tonë që janë atje jashtë. U gjykuaj që të sillnim njerëz për ta kaluar këtë ngërsht të votimit elektronik. Kemi njerëz që po bëjnë trajnime ndërkohë që po flasim. Nuk ka trajnime nga subjekte të tjera, ka nga Partia Demokratike.
Kështu që kjo është një artific dhe kam përshtypjen një interpretim i gabuar, shpresoj jo dashakeq i gjës. Ju po e shikoni që Partia Demokratike në çdo qytet tjetër i ka komisionerët, Partia Demokratike ka gjithë njerëzit në terren. Kjo është diçka që unë besoj që as nuk bën lajm më tashmë. Ka Partia Demokratike paktën se po kryet ndotime familjare. I kemi me video, do t'i sigurojmë mediave prova në momentet në vim. Janë duke kryer votime familjare dhe ne për të evituar këtë, duke ditur që në disa fshatra ndoshta ishte një teknologji e re, kërkuam që të kishim njerëz të rinj dhe të trajnuar në vor për të menaxhuar procesin e votimit elektronik. Që mos përsëris veten, unë dua t'ju falenderoj të gjithëve, dua t'i bëj edhe një herë thirrje të gjithë qytetarëve të Vorës, po edhe në 5 bashkitë të tjera, të votojnë masivisht subjektin politik Partia Demokratike. I vetmi subjekt i cili sot përfaqëson opozitën në fletën e votimit, subjekti Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim që janë bërë bashkë, nuk mund të jenë alternativë opozitës. Faleminderit. Thank you.